një temë aktualitet, e cila duket se po na shqetëson të gjithë këtë periudhë, bëhet fjala për virozat e stinës, duket që janë të shumta, të shpeshta e shohim dhe duket se me karakteristika të ndryshme, duket se janë simptom, janë viroza që insistojnë, që zgjasin dhe që nuk është vetëm një, po shohim që simptomat janë të ndryshme, pra bëhet fjala për një grup virozash, po se çfarë po ndodh në fakt. Dhe me Covidin, ku jemi me bilancet e Covidit këtë periudhë, ne do t'i mësojmë tani. Jemi me mjekun epidemiolog Elir Ali Mehmeti, cilin e falenderoj shumë që sot në studio me ne. Faleminderit shumë për festën. Gjithmonë për informacionet e sakta, edhe shumë qetësuese që na jep her pas here, sepse duket se është një periudhë goxha e ngarkuar, le themi, me viroza, apo jo? Patjetër, është dimër. Dimri është sezoni klasik për virozat që hyn brenda familjes gripit, se ke familia gripit ka disa viruset ndryshme. Edhe pse për shembull Covidi nuk është strikt sezonal, prap gjatë dimrit ne shohim rritje të rasteve. E vërtet. RSV-ja do bëjt veten. Po. Dhe elementi më i rëndësishëm është fund viti, pra që përfshin shumë udhime, shumë takime, lëvizje, takime me njerëz që nuk takojmë shpesh. Kontakt fizik të shpesh, përqafime, gjithmonë kjo ndodh. Dhe kjo do ndodh sa të ketë jetë. Pra këto viroza qarkullojnë më shumë gjithmonë në janar, fillojnë rriten, në shkurt do fillojnë do bien, derisa dikur mars. Po. Doktor, të sillim një përmbledhje që kemi përgatitur me që kemi materialin, e shfaqim tani dhe më pas më njëherë mësojmë çfarë është duke ndodhur aktualisht me virozat e stinës. Të shohim. Prej disa javësh spitalet në vend po përballen me një situatë të ngarkuar epidemiologjike për shkak të rrjedhjes së rasteve të COVID-19, ashtu siç po ndodh edhe në SBA dhe vendet e Evropës. Covidi dhe gripi po bashkëqarkullojnë me infeksionet respiratore që kanë sjellë fluks pacientësh në qendra shëndetësore. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, nga 846 raste të dyshuara në një javë, 65 rezultojnë pozitiv, ose gati 8% e rasteve. Por COVID-19 po bashkëqarkullon me popullatën shqiptare bashkë me gripin, që aktualisht po dominon pasi 20% e rasteve të dyshuara rezultojnë pozitiv. Mjekët kanë bërë me dije se fëmijët e vegjël dhe mosha aktive, sidomos atyre të pavaksinuar, janë më të prekur nga viroza dhe gripi, por nuk përjashtohen as rastet e grup moshave të reja. Kjo situatë u pasua edhe me një ngjarje tragjike. Ditën e djeshme, një 71 vjeçar nga Gjirokastra ka humbur jetën si pasojë e gripit në spitalin infektiv të QSOT-s në Tiranë, duke shënuar fatkeqësisht rastin e parë të humbjes së jetës në vendin tonë për shkak të gripit. Sipas Ministrisë të Shëndetësisë, ai vuante edhe nga sëmundjet e tjera bashkëshoqëruese dhe gjendja e tij shëndetësore ishte rënduar më shumë nga gripi. Për të shmangur rastet e rënda, mjekët bëjnë thirrje për vaksinim si një armë e fuqishme, si dhe rekomandojnë vendosjen e maskës, por jo me detyrim. Kjo ishte përmbledhja, pra kemi pasur edhe një rast fatal dje apo jo, një moshuar 61 vjeçar ka humbur jetën pikërisht prej gripit. Po. Patjetër, gripi, se ne gripin e marrim gjithmonë sikur është gjëja më e lehtë dhe pa problem, pse sepse nuk i raportojmë siç duhet këto rastet. Po të shohim për shembull SBA-n që i raporton vitin e kaluar që ka qenë një sezon mesatar gripi, nuk ka qenë ndonjë diçka. SBA-ja ka raportuar 21.000 humbje jete në Amerikë, patjetër, ku ka 330 milion banor. Po të bëjmë një llogaritje, një rregull treshi, tek ne do i binin afro 170-175. Por nuk zbulohen e nuk raportohen dhe kjo ka sjell këtë mendim, dhe është një sezon i mesëm. Dhe sjell këtë iden si kur gripi nuk ka asgjë, pra nga gripi nuk do të gjë. Tek personat e brisht, me problematika, ngushëllime pa tjetër zotris dhe familjes, por kjo mund tjetë ajo pika fundit që bënd që derdhet kupa. Pra, kur gjen problemet shumëta, mund bëj këtë problematikën e madhe. Nuk janë raste asnjëherë të izoluara, ka shumë të tepër, ne bëm një kalkulim shumë thjesht, por fakti që neve nuk flasim për këtë, bën që të harrohet kjo gjë. Dhe bën që të harrohet që këta njerëz ne kemi një mundësi plus të mbronim me vaksinë që në tetor. Pra se ai le të them fushatë vaksinim për gripe, për moshat e vjetra, smurët e merat, duhet këtë mbaruar në fund të tetorit, pikrisht që ti dalësh përpara, në tor, dhjetor, janar, shkurtit, kur është sezoni. Ne të moshuari, do me thënë, shumë pak, them drejten. Se, neglizhohet, apo nuk i kushtojnë rëndësi? Jo, është vënë re një trend zbritës këto vitet e fundit, ndoshta si rjedhoj edhe, le të themi, keq menaxhimit të informimit mbi vaksinën e Covidit. Se ky ka qenë problemi që kjo problematik këtu
do reflektohet në komunikimet për vaksinat tjera, dhe kjo ndodhe për këtë rast. Duke parë për shembull shifrat që kishte porositur vjet ministria, ishin afro 270 vjet, kur them vjet është 23, ka kalu viti, ishin 270.000 doza, dhe ne dim që popullat mbi 65 vjeç, ne kemi shumë më shumë. Pra, këtu e kupton që kjo tërheqja e vaksinit, pra pranim vaksin, është relativisht shumë i ullët. Dhe kam frikë që bëhet edhe vonë në kohë. Mund t'i ndihmoj këta njerëz që janë me problematika, njerëz dhe njerëzit e vjetër, patjetër në moshë. Duhet t'i mbrojmë me çdo lloj kushti këta njerëz. Megjithatë, ne nuk mund të themi që gripi është një patologji pas një lloji problemi. Ke këta njerëz shkakton këto probleme. Po fakti që nuk raportohet i bën ata të mendojnë që është një problem më i ulët dhe nuk e vën ai shumë ujë në zjarr. Aktualisht çfarë është duke qarkulluar? Domethënë janë disa lloje viroze. Patjetër që janë disa. Është dhe Covidi gjithashtu njëri. Patjetër që është edhe SARS-CoV-2 që është virusi, sepse Covidi pastaj është forma e rëndë e infeksionit nga ky virus, nga SARS-CoV-2. Qarkullon dhe ai, qarkullojnë dhe viruset të gripit, me sa kemi vënë re këtu ka ne, këto nuk izolohen dhe nuk ta thon dot fiks kush është, por ne nuk kemi ndryshe nga pjesa tjetër e Europës apo e botës. Për shembull, me sa kuptohet në SBA, është ky J1-shi nën variant i ri Omicronit, po Omicron mbetet u bë 2 vjet e sa ky. Ky po bëhet dominanti, pra po shkon 40-50% të rasteve janë të tilla. Nga krau tjetër për sa i përket gripit, duket që si gjithmonë tipi A është më shumë, 86% e rasteve, nga cilat 72.7% janë H3N2, pra tip A H3N2. Dhe ky ka këtë tendencën që të ketë një koll dhe më të gjatë në javë, pra po është një koll që mund të shkojë deri 3-4 javë si koll dhe po të veni re, rreth rrotullën nesh ne kemi shumë njerëz tillë. Është karakteristike për këtë lloj virusi të gripit. Ka shumë viruse që qarkullojnë në këtë periudhë. E mira është që gati të gjitha këto viruse problematikën kryesore e kanë shumë të lehtë. Pra shumicën dormuese do i prekin lehtë dhe do kalojnë vetë. Do kalojnë me një mbështetje të thjeshtë për çdo personi të smurë që i bëjnë. Po janë të tilla që zgjasin shumë, se ne një për herë të parë jemi ndeshur me një virus të tillë që zgjat shumë, ka qenë Covidi. Që ai që filloi të na habiste me 20 disa ditë tutje, kështu që po nuk do të thotë që është Covid nëse zgjat shumë apo jo. Jo, kemi pas. Nëse zgjat 3 javë apo. Nga thashë 3-2-shin. Ky zgjat dhe njihni më përpara se kjo ne dimi koplazma pneumonia edhe ai që zgjatet me një kohë të gjatë. Ka shumë smundje që mund zgjatet me kohë gjatë. Vetëm fakti, ju në insertin tuaj ju përmendët një fakt. Vetëm 8% e rasteve të dyshuara dolën me Covid, të dyshuara nga mjekët, se nga kush u dyshua. Pra ju e kuptoni sa pak janë nga dyshuarat, sa e madhe është mundësia nga tresës. Cila është këshilla juaj për teleshikuesit në këtë periudhë, çfarë duhet kemi parasysh? Nëse je smur në rradh par, mundohet u rashtjerët, pra mundohet mos ta vazhdosh prapën e smundjes, qëndron në shtëpi, likide, lëngje, jo, nuk është kjo, përveç se në qendra shëndetësore, ndoshta në spitale, por përsa i përket publike, etj., jo. Kush është i smur, kujdes për veten. Kushilla dhe gjyshes, të izolosh, sigurisht sa më pak kontakt që dash përndash. Do një ibuprofen, një paracetamol në rast se ka nevoj, dhe vetëm nëse ka ndër likime në shumë pak përqind të rasteve, të falenderoj shumë, doktor Iliri, falenderoj shumë që ishem edhe. Shumë si gjithmonë, ndërkohë që ne kemi pritur në fund, edhe për sot, ju falenderoj të gjithve për vëmendjen tuaj, do të jemi sërish nesër. Faleminderit, kalofshi mirë.